Dar să se gândească. Să mă gândim masă, pinte pentru tine. Nu se devine. Hai, hai. Dănem, dănem, eu sunt mi dhon veç dănem. Për dënim, e kam me shpras krejt 82-shat prej frigoriferit. Me izbraz? Me izbraz krejt 82-shat prej frigoriferit. Okej, okej. Ose. Jo, pyllim, mas për e dënimin e thash. O, grupi, vazhdoj të dënimi. Ja thash njerë dënimin. Me izbraz krejt frigoriferin e 82-shave me inzer jasht. Ose. Thuaj. Nëse s'kishe pas gjithje tjetër, jashtë shtëpisë këtu, me kën kishe kriju lidhje qëtu. Me kreqa jën kënë djemët në Big Brother. Janë djemët e fundi në botë, me të kretë djemët, kretë djemët që jën kënë prej fillimit dhe i tash. Në hipotetike, po fletë. Po. Po, tani, kush është jashtë? Gjithë tjerë përveç nesh. Kush është jashtë? Kjo, dënë të ashtë, i dënë zgjellet e veta seksuale, i dënë kjo. Nëse s'ki mashku, thujem, gocë me kënë kështë kryu mardhënje. Jo, mos e manipulo, putin ishin njërë. Ska lizi. Francesca e dërgoj që anë e. Nëse unë e bona pytin, nëse dënë ti mi bo pytin. Pse të ndosh vese se së të thashë si gjë? Jo, nësë ofendova, vë ofendohet kja. Po jo, mëse, pse është ofendima jo? Wow, Francesca, po të lutëm o Francesca. Po, Lidhje. Quni që më shdukur më i sakt, edhe në... përshtatet me mua në shumë gjëra, ishte Fationi. Okej, good, bravo. Basta me Fationi. Nice. Dhe kështë e për një lidhje? Nëse do kisha pas një mundësi jetë. Dhe Gjove Fationi. Ja, Gjove Fationi. Gjove Fationi. Romeo. Në jetën dashurore. Po, prapë. Në partneret që ke patur ti njetë. Kush është femra? Jo, kush është femra? Zdua të di femër, po duat të di pozicionin profesional më të lartë të femërës që mund të kesh ndë femëra që ke patur. Profesionin që është? Në profesion, në pozicion, pozicionin më të lartë. Në punë, në punë, në karrierë. Më të lartë? Më të lartë. Ndë femëra që ke patur më të... Në pushtetë, ose... Në pushtetë, punës. Ha? Jonida. Këngëtare. Këngëtare. Jonida. E e tha. Po, dhjetë. Vjetër. Oke, vazhdojmë. Pozicioni lartë, Jonida, këngëtare, se si, përshë njërë këngëtare. Francesca. Ja. Po, dojtë, se kisha me nduarë një. Francesca, mo. Mjerë në qeqo. Po me rriton. Ledjona.